Ka përfunduar sërish me shorte dhe lista e tretë e 10 antarëve, jo gjyqtar e jo prokuror në dy organet e reja të drejtësisë, Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe atë të prokurorisë. Naureda Lagami. Pavarësisht votës kundër të opozitës në parlament, mekanizmi zhbllokues në kushtetut i mundson 10 emrave të rinj të jenë pjesë e dy këshillave. Në rast se kuvendi nuk arrin shumicën prej 2/3 edhe në votimin e tretë, kandidatët e kësaj liste konsiderohen të zgjedhur. Por procedura e ndjekur nga kuvendi u cilësua farsa antikushtetuese nga opozita. E kanë mbledh mendjen, do ta shkelin kushtetutën në mënyrë më brutale të mundshme, e do të thonë shkoni ankoni kushtetutë, që gjykata kushtetutëse ka ngjel vetëm me 5 antar me mandat të plot. Dhe një antar tjetër që ndron për te mandat. Thoni, bëni ç'të doni, ne do ecim përpara. Na ka thënë Edi Rama, më të zinjtjen, ne do t'i fusim listë. Lista e kandidatëve që nuk vinë nga radhët e sistemit të drejtësisë do të votohet në seancën e sejntes. Por për të ngritur dy këshilla duhen edhe 12 antarë gjyqtarë e prokuror, të cilët po i nështrohen vetingut.